Pra, Lilin është normale. Jo, është normale. Jo, gabet se tani e ka mundësi. Shiko, nuk e mbat, më fal. Nëse funksionon nuk e mbat demokracisë, nëse argumentohet, domohon shkelja e njerëzve civile edhe qytetarëve të njerëzve, nëse argumentohet korrupsioni nuk është normale. Po nëse ti s'mund me argumentu këtu, pse s'është normale? Demokracia lejon. Jo, më thua ti ka bërë procese. A po shiko, demokracia mbi gjitha duni ta dini, është procedurë. E dim atë. Po, e mirë. Po vetëm pak është fragjile me një shtet siç është Maqedonia ku duhet me një varfon me interesat politike ndër etnike të miklohen. Maqedonia është ndarë NATO-s, është në rrugën e integrimit evropiane. Nuk e ka absolutisht asimetrinë në raport me Kosovën në asnjë dimension. Vetëm as në atë ekonomik. Na kemi shumë të fragjile ku shqiptarët janë faktor. Helmut Kohl u kon 18 vjet, Merkel u kon 16 vjet, Djukanovic u kon 20. Qysh u bën atë? Mbe demokracia nuk e kufizon. Po s'po thon. Nuk e kufizon. Jo, do bëjmë se kufizon, po ne po vlasim edhe mbi zhvillimet. Ja çemo Shala mund të mendoj ndryshe. Shala mund të mendoj se Kosovës më ndërhyj në shtetin tjetër. Nuk Shala mund të mendoj se më ndërhyj në shtetin. Pas ka po. Jo, ne po flasim logjikisht. Okej, Shala. Se ti nuk ke qenë fan si ndërhyres. Po nuk më duket ndërhyrje për të nësatë... A, së është ndërhyrje, okej. Okay. Te ja respekton ati shteti kushtetutën. Ndërhyrje. Në asë nuk pësulmoj Maqedoninë asë kurqë. Është praktikë demokratike më unimu... Kryeministri. Kuadër, të... Po praktikë më unimu kryeministri partive politike në jashtë shtetit Kosovë. Se ka jo, nuk e thash për atë. E, bravo, që të pyta. A ty e pa, e kemi thonë diso herë këtu. Ja, nuk e thonë. Acceptable. Ja, nuk e thonë. Që e të thonë, bre? Vetë vendosja e kokë strategi në vëmërëos prej Bulgaris, që shënë shpërndo në Maqedoni, që ashtu edhe këta menojnë, me botë tentakula në Shqipni, Maqedoni, në Malzi, për ju ka dështu. Po e kanë menu ato. Nuk mendoj. E kanë menu. A ju pas ka dështu, po? Qa po i bje kjo tendenca ekspansioniste, pas ka patur në subjekti politiki, jo arbonesh. Jo ekspansioniste, jo, po... A po e kene planifikuar të pushtoni me një pjesë, jo ju ka dështu. Kemi debatu. Vetë vendosje për tishtë si parti, me ndërhy i shkon kejt, okej, e përgjerë dhe ma hëtë partin si mëtë. Vetë në regullimi. Po jo kërë ministri i qeverisë të Kosovës, me dhonë shtetje dikujt atë. Kjo është si motor... Kjo është nuk i moshën e shtetit Kosovë. Jo, kërime tek internacionale socialiste. Lësë të mërë. Gjëtë ka lëbujnë partit si motra njona me kjerën e në mojnë. Jo, kërë ministri. Ti birove shtetit... Aroj. Po po arron kjo që kërë ministri unë është do kryetori subjektit politik. Amo, jo për zyre që veritove. Edhe me vesu se komtove, zoti e rejtoj. Filimesh nuk e konsiderojnë ndëryrje. Unë mendoj që kryeministri Kurti, nëse se kundër ndërhyrje është një soi si me thonë, ne mund të piqetu. Mirë, dhe deri poshtë ju dëgjova. Apo ma çoçat karike, nuk ju ndërprerva. Apo ma çoçat karike edhe çuti çat ulu. Unë kjo tanku, sa banalizoj më. Po ti një tre ardh thon ndërhyrje, ma toshi kretu nuk thash kur gjë. Tash më lejo dhom me kallzu. Ti thon ndërhyrje e liçme. Unë më lejo me kallzu, pse unë nuk e jo ndërhyrje shtetënore. Realisht Kosova nuk mund të ndërhyjë në aspekt çysh pas ka ndërhyrje shtetënore atje. Është inxhinierë në shtetëror. Po jo, ja. Inxhinierë në shtetëror. Po e themi kështu. Si pas ti e më falë, Arber, të lutëm. Vesë tjarë i kujtojmë rridit, edhe Matoshi. Atë kujtojtë sa miti Edi Ramës. Po. Kuri bashkoj krejt partit me Rzu Gruevskin. Po. E pëse nuk u qesh atër kundër. Ama ajo ishte iniciativa amerikane. A, përshë. Krejt është për kra. Kjo tani iniciativa amerikane është kurti ta më bështet vlenë. Jo, nuk është iniciativa amerikane, për nuk do të që vesh kër është iniciativa amerikane. Mësë është evropiane. O, jo, s'ka jam. A dhe më posë dhe me thonë aja. Ka jo të shkaj këto shpallje dashurije. Do shpallje dashurije edhe në marginat Në marginat të një përpjekje të zorshme për kodin civil. Erit, pse i tha Loshk? Po, që kam i thonë, Loshk e kam. Sa me thonë, që një njëri që amortizon dhe një qëtë mos, këtë punë... Kodë mojnë me kodin civil, pysa. Jo. A ju anë? Une, nga, si njëri, jo me botëkuptim konservativ liberal. Si njëri, me pas vetë, aje përë, thomi, jo. Si deputet, isha menu, në gjopë se kom përgjësi me mbrojt edhe... Shë, vëmendje se Ridvan Berisha... Më falë, Rid Berisha pas ka... Edhe, si deputet... Që të kandidojë si deputet. Isha uli, kisha menu ftoft, jo me imbrëzim emocional, kisha thonë unë si deputet du me mbrojt edhe drejten e cëcilit grup të marginalizum shëshnot. Okej, për fund e kam edhe një lajmë. Lajmë nuk është i mirë, dorën zemër. Tu përfundon politika. Përëndet, Regjaj, Shal...